تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata falenderojmë dhe i shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu, s'ka kush e devijon, dhe ka devijon Allahu, s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë pas asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme ato që na ke mësuar, na mëso ato që na bën dobi, na shto diturinë që na bën dobi në dunja dhe në ahiret, na përmirëso gjendjen tonë tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazhdojmë me leximin e librit të çmuar Al-Adab al-Mufrad të autorit Imam Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, i cili ka lindur vitin 194 dhe ka vdekur në vitin 256 të Hijretit. Allahu e mëshiroft, e falt atë, na falt ne, prindrit tanë, mësuesit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi në temën e radhës në këtë libër, ku thot autori rahimahullah, bab Sayyidil Istighfar, do të thonë temë që ka të bëjë me zotrinë e istighfarit, ose istighfarin më të mirë, istighfarin më i vlefshëm. Pasi kur thuhet zotria e diçkaje, do të thonë kryesori, më i miri edhe shtylla të cilët kthehen ata tjertë. Do thotë, pra kur thuhet Sayyidul Istighfar, zotria e istighfarit, do të thonë istighfari më i mirë, më i vlefshëm, edhe baza ose shtylla e llojeve të istighfarit. Ka thënë këtu autori rahimahullah, حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد ابن زريع قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن بشير بن كعب عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Pra me zinxhirin që e dëgjuat transmetohet nga Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, abu'u laka bi ni'matik, wa abu'u laka bi dhanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant, a'udhu bika min sharri ma sana'at. Ka thënë, pra kjo është Sayyidul Istighfar, kjo që dëgjuat, dhe ka thënë kush e thot këtë, idha qala hina yumsi famata dakhala al-janna. Do të thënë kush e thot këtë në mbrëmje dhe vdes në atë natë, atëherë hyn në xhennet. Au kana min ahli al-janna, ose ka thënë është prej banorëve të xhennetit ai njeri. Wa idha qala hina yusbihu famata min yawmihi mithluhu. Dhe kush e thot këtë istighfar, do të thonë në mëngjes dhe vdes brenda asaj dite, atëherë gjithashtu është prej banorëve të xhenetit, ose hyn në xhenet. Sayyidul Istighfar është kjo lutje madhështore për të kërkuar falje nga Allahu, sepse istighfari, do të thënë fjala istighfar, e dini besoj të gjithë, që do të thotë kërkim i faljes. Çdo folje që arabisht ka në fillim këto tri shkronja, ka hemze, ka sin dhe ta. Sigur isti'ane ose isti'adha ose do të thënë nesta'in, pra kërkojmë
aun, që do thot ndihmë. Nastaghfiru, do të thënë kërkojmë falje. Pra përkthehet kjo falje në gjuhën tonë, megjithëse më saktësisht në gjuhën arabe, kjo rënje foljes që ka ghafara, do të thënë ka ghain fa ra, do të thënë mbulim ose mburoj që mos njolloset. Do të thënë kur njeriu do të kujdeset për diçka, që mos i bjerë ndonjë e keqe asaj, çka i bën? I bën ghafr, do të thënë mbrojtje ose mbulim. Edhe prej kësaj e ka preardhjen fjala mighfer, që do të thënë helmet. Helmeta që vyset që e mbron kokën dhe fytyrën, gjithashtu, do të thënë është për mbrojtje nga dëmtimi prej shigjetave, prej shpatave kështu me radhë. Kjo është për faljen e mëkateve, do të thënë kur Allahu i fal mëkatet, idha ghafara ala abdihi, idha ghafara li abdihi adh-dhanba, do të thënë i bën mbrojtje robit të tij prej dëmit të mëkatit. Do të thënë kjo është mbrojtje nga Allahu prej dëmeve të mëkatit, që mos dëmtohet robi nga ajo e keqja që e ka bërë vetë. Dhe ky është adhurim i madh me të cilën njeriu e tregon nevojën e tij për Allahun subhanahu wa taala, tregon varfërinë e tij, edhe tregon mangësitë e tij para Allahut. I përulet Allahut, do të thënë me këtë modesti ku tregon se është i dobët dhe se ka nevojë për Allahun gjithmonë. Edhe me këtë, do të thënë istighfari gjithashtu e përfshin, mund të themi të gjitha çështjet e besimit. Do të thënë besimit në Allahun subhanahu wa taala. Përfshin se beson në rububien e Allahut dhe vetëm Allahu është ai që ka mundësi të falë, dhe po ashtu e zbaton uluhien e Allahut, që nuk i lutet tjetër kujt, po i kërkon falje vetëm Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu edhe tauhidul asma wa sifat, do të thënë ka besim të plot, të paluhatshëm në emrat dhe cilësitë e Allahut, beson se Allahu është falës, mëshirues, se Allahu dëgjon, se e di çështjen e tij e kështu me radhë. Do të thënë përfshihen adhurime të shumta dhe me këtë njeriu përfiton përfitime të shumta. Do të thënë përfiton kur kërkon falje tek Allahu, dhe kur e fiton faljen e Allahut dhe këtë mbrojtjen e Allahut prej dëmeve të mëkateve, edhe në jetën e dunjas dhe në çështjet e ahiret, ose në gjendjet dhe jetën e berzehut, edhe në jetën e ahiretit. Do të thënë, është i mbrojtur nga dëmi që ja ka shkaktuar vetes me mëkat, dhe prandaj fiton udhëzim, vepra të mira, kuptim të fesë dhe do të thënë shtim të udhëzimit dhe diturisë, dhe përfiton edhe prej çështjeve të dunjas, shtim të rrezikut të fëmijëve, gjendje të mirë, të rehatshme në jetën e tij. Këto janë në jetën e dunjas, dhe ata që e fiton në ahiret është mirësia më e madhe, do të thënë që shpëton nga dënimi kur t'i ketë mëkatet e falura, shpëton nga dënimi dhe fiton shpërblimin e madh me xhennet. Cili është istighfari më i mirë? Do të thënë ka disa hadithe që tregojnë për vlerën e llojeve të ndryshme të istighfarit. Një prej tyre është ky, po ka edhe të tjera. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush thot astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Do të thënë kush e thot këtë, që do thot kërkoj falje tek Allahu i madhrishëm, përveç të cilit nuk ka të adhuruar me të drejtë. Ai është i gjalli, mbikëqyrësi, dhe pendohem tek ai. Do të thënë kush i thot këtë fjalë, ghufirat dhunubuhu wa in kana farra min az-zahf. Do të thënë i falen mëkatet, edhe nëse është mëkati i tij ikja nga fushbeteja. Do të thënë edhe nëse ka ikur nga lufta në fushbetej, atëherë i falet nëse e thot këtë lloj të istighfarit. Dhe kjo do të thonë se istighfari i fal të gjitha mëkatet.
por njeriu duhet ta bëj këtë me keqardhje për mëkatin që e ka bërë, me dituri se Allahu është i vetmi që i fal mëkatet, edhe i lutet Allahut për falje, atëherë pra Allahu i fal të gjitha mëkatet, edhe këtu është përmendur shembull, ky mëkat i madh, ikja nga lufta, dhe bëhet fjalë për ikja nga vetë beteja, nga vendi ku janë të ndërthurura ose ndërhyra ushtritë besimtarëve dhe mosbesimtarëve. Do të thënë në atë moment nëse ik nga lufta është mëkat shumë i madh, sepse ky është mëkat që i dëmton musliman të tjerë, ata pjesëmarrësit në luftë, që do të thënë shkakton vrasje të shumta, do të thënë bëhet shkak ai njeri që ik nga lufta për vrasje të muslimanëve. Dhe gjithashtu dobësim të përgjithshëm të ushtrisë dhe nënçmim të islamit, bëhet shkak për nënçmim të islamit dhe bëhet shkak për dëmtim të umetit në përgjithësi. Do të thënë kjo është prej mëkateve më të mëdha, se nuk ka të bëjë vetëm me një njeri ose me disa persona, po është mëkat që e dëmton gjithë umetin dhe gjithë fenë islame dhe besimtarët të gjithë që e ndjekin islamin, i dëmton. Do të thonë, kjo është prej mëkateve më të mëdha. Dhe nëse njeriu bën istighfar me të vërtetë, i lutet Allahut për falje, edhe e thot në këtë formë, duke përmendur emra dhe cilësitë Allahut, duke përmendur tauhidin, astaghfirullah al-azim, do të thënë kërkoj falje nga Allahu i madhrishmi, alladhi la ilaha illa hu, përveç të cilit nuk ka të adhuruar me të drejtë, do të thënë përmendet ky emër dhe kjo cilësi e madhrisë së Allahut subhanahu wa taala, përmendet tauhid al-uluhiyya, alladhi la ilaha illa hu, al-hayyul qayyum, do të thënë këta dy emra, al-hayy, i gjalli, i përhershëm, al-qayyum, që do të thënë mbikëqyrësi, mbajtësi i çdo gjëje. Dhe këta dy emra janë që i përfshin të gjitha emrat dhe cilësitë e Allahu subhanahu wa ta'ala. Al-Hayy, i gjalli, i përfshin të gjitha cilësitë vetore të Allahut, dhe Al-Qayyum, mbajtësi ose mbikëqyrësi, i përfshin të gjitha cilësitë veprore të Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thënë, i lutet Allahut me këto dhe thot wa atubu ilayhi, dhe pendohem tek Allahu. Atëherë i falen të gjitha mëkatet, do të thënë pasi i falet ky më i madh, një prej më të mëdhenjve, do thot mëkat më i tmerrshëm, falet me këtë lutje, do thot se ose me istighfar në përgjithësi, do të thonë se secili mëkat tjetër që është më i vogël se ai, falet me istighfar. Kanë përmendur dietarët cili është dallimi mes istighfar dhe teube. Cili është dallimi mes kërkimit faljes dhe pendimit? Kërkimi i faljes kam thënë është, do të thonë, duhet të jetë me keqardhje për mëkatin dhe largim prej mëkatit. Do të thonë këto dy kushte, duhet njeriu që të jetë i penduar, do të thonë të vijë keq, pra pse ka vepruar atë mëkat, dhe në atë moment të largohet tërësisht nga mëkati, të hiqet nga mëkati. Edhe bën istighfar. Do të thonë nuk pranohet istighfari nëse njeriu është i gëzuar që e ka bërë mëkatin dhe krenohet me të, dhe ose vazhdon ta bëjë mëkatin dhe thot astaghfirullah, do të thonë që është për të ardhur keq që e veprojmë shumë në mezhliset tona, do të thonë ndodh që njerëzit bëjnë gibet, edhe thonë astaghfirullah dhe vazhdon me gibetin. Do të thonë ajo nuk është istighfar në atë moment. Këto kurse teubja, përveç këtyre dyve, është edhe kushti tjetër vendosja e prerë e paluhatshme për mos t'ju kthyer mëkatit, do të thonë për mos përsëritje të mëkatit. Atëherë me këtë falen të gjitha mëkatet, edhe shirku. Nëse njeriu pendohet, do thotë i vjen keq për të kaluarën, largohet prej mëkatit dhe është i vendosur që mos e përsëris asnjëherë, atëherë falen të gjitha mëkatet. Pra dallimi kanë thënë se te istighfari nuk kushtohet çështja e ardhmërisë, kurse te teubja, do të thonë është kusht kjo.
Prej, do thotë, prandaj Allah subhanahu wa taala ka thënë duhet njeriu ta ketë parasysh se prej cilësive të Allahut është falja shumt, edhe ka prej kësaj cilësie ose këtë cilësie përfshin dy emra të Allahut. Një është tre, në realitet ka ghafiru dhanb, do të thënë falësi mëkateve. Ka ghafur dhe ghaffar. Do të thënë këta janë format ndryshme të formulimit të emrave në gjuhën arabe që kanë kuptim të përforcimit kuptimit ose të shtimit. Do të thënë ghafur dhe ghaffar do thotë falës i madh, që fal shumë. Do të thënë është prej emrave të Allahut subhanahu wa taala. Por Allahu ka thënë wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Do të thënë unë jam falës i madh për atë që pendohet, beson, bën vepra të mira dhe udhëzohet. Prej këtij ajeti kanë marrë kushtet e pendimit. Do të thënë ka thënë tabe, do të thotë pendohet, dhe pendimi është keqardhja. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an-nadamu tauba. Do thotë keqardhja është pendim, është teube. Kur njeriu ose në gjuhën më të thjeshtë do të thënë pishmanllaku është teube. Kur njeriu bëhet pishman pse ka bërë atë vepër, atëherë do thotë kjo është një. Do të thënë është pishman dhe i vjen keq pse e ka bërë. Wa amana wa amila salihan. Beson, do të thënë beson se Allahu është falësi dhe gjithashtu bën vepra të mira. Thumma ihtada, pastaj udhëzohet. Do të thënë merr rrugën e udhëzimit, rrugën e drejtë dhe braktis mëkatin. Do thotë këto janë kushtet e pendimit që janë nxjerrë nga ky ajet. Pastaj në lidhje me kuptimin e kësaj lutje është transmetuar, do të thënë në këtë vend, këtu në këtë libër Imam Bukhari ka transmetuar në dy herë, do të thënë të njëjtën temë, një herë me zinxhirin që e përmendëm, edhe një herë tjetër, do ta lexojmë edhe një herë atë. Ka thënë pra seyyidul istighfar en yaqul, do të thënë zotria i istighfarit është që njeriu të thotë Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa sa'abu'u laka bi ni'matik wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li deri në fund. Kjo dua është quhet sejdul istighfar sepse përfshin kuptime madhështore të shumta. Përfshin tauhid rububia dhe tauhid uluhia dhe tauhidul asma wa sifat, përfshin falënderimin e dhuntive të Allahut, edhe përfshin pranimin e njeriut për dobësinë edhe pamundësinë, do të thënë që e ka. Do thotë gjitha këto kuptime që tregojnë robrin, do të thënë se njeriu është robi i Allahut subhanahu wa taala, se është nevojtar për Allahun e lartësuar. Në fillim ka thënë Allahumma anta rabbi, o Allah, ti je Zoti im. Dhe është e qartë se kur përmendet fjala Rabb, do të thënë është sqarohet me të tauhidur rububia. Do thotë se nuk ka Zot përveç Allahut. Allahu është Zoti absoluti, krijuesi, mbajtësi, furnizuesi, dhënësi i jetës dhe i vdekjes, i vetmi. Nuk ka shok, nuk ka të barabartë në këtë. Do të thënë Allahu është ai që i ka krijuar krijesat dhe i kultivon ato, do të thënë kujdeset për to. Pra fjala Rabb vjen prej fjalës tarbije, që do të thënë prej foljes Rabba yurabbi tarbije, që do të thënë kultivim ose kujdes për zhvillim dhe për rritje. Pra Allahu kujdeset për të gjitha krijesat. Edhe kjo është tarbije ose rububie e përgjithshme për të gjitha krijesat. Dhe kujdeset në veçanti për melaiket e tij, për pejgamberët e tij të
dërguar të përzgjedhur dhe për pasuesit e devotshëm të pejgamberëve. Kjo është tarbije khassa, ose rububije khassa, është kultivim dhe zotrim i veçantë. Pra Allahu është Zoti i të gjitha krijesave, se ai ka krijuar, ai i mban jetë, ai i mban në ekzistim dhe i mbikëqyr, i di çështje, imëcit për krijesat e tij, i furnizon e kështu me radhë. Ky është zotrimi i përgjithshëm dhe prej kësaj nuk del askush. Nuk ka mundësi askush të largohet nga ky pushtet i Allahut subhanahu wa taala. Dhe ka zotrim të veçantë, ose rububie, ose kultivim të veçantë, ose kujdes të veçantë, që është se Allahu është Zoti i robërve të tij të devotshëm. Që i furnizon në mënyrë të veçantë dhe i ndihmon, i përkrah, i mbron në veçanti, do thotë pejgamberët e Allahut dhe pasuesit e pejgamberëve dhe me lajket që janë robër të devotshëm dhe që bëjnë vepra të mira. Ata për ta vlen rububia e veçantë. Dhe kur thot njeriu Allahumma anta rabbi, do të thonë o Allah, ti je Zoti im. Do të thonë që e ka ndërmend edhe rububien e përgjithshme dhe rububien e veçantë. Do të thonë njëkohësisht është edhe pranim për rububien absolute të Allahut dhe është si kërkim. Do të thonë është kërkim që Allahu të t'japë mbrojtje dhe kujdes të veçantë, do të thonë si që ka dhënë robërve të tij të veçantë. La ilaha illa ant, do të thonë ti je Zoti im dhe nuk ka të adhuruar të drejtë përveç teje. Pra më njëherë ndërlidhet tauhidur rububie me tauhid al-uluhiyya. Do të thonë nuk adhuroj askënd përveç teje, o Zoti im, ti je Zoti im. Pra në kuptimet që i tham, dhe nuk kam Zot tjetër, dhe askush nuk ka Zot tjetër, dhe gjithashtu nuk kam të adhuruar tjetër, nuk adhuroj askënd përveç teje. Ti je i adhuruar i vetëm që adhurohet me merit, sepse Allahu është Zoti absolut dhe ati i përkasin cilësit të përsosura. Prandaj nuk meriton të adhurohet dhe nuk lejohet në asnjë mënyrë të adhurohet askush përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra la ilaha illa ant, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç teje. Pastaj thot khalaqtani wa ana abduk, ti më ke krijuar dhe un jam robi yt. Edhe kjo është përsëritje dhe përforcim i asaj të parës. Domethënë, pra ti je Zoti im, ti je krijuesi im, ti më ke krijuar. Dhe un jam robi yt. Dhe që domethënë adhuruesi yt, nuk adhuroj askënd përveç teje. Dhe njëkohësisht edhe ana abduk, gjithashtu është kërkim i rububies së veçantë, edhe kërkim, domethënë i këtij kujdesi të veçantë. Pastaj thot wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Edhe unë qëndroj në beslidhjen dhe premtimin që ta kam dhënë sa të kem mundësi ose sa kam mundësi. Domethënë është këtu njeriu e pranon dobësinë e tij dhe nevojën për ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Pra thot jam në beslidhjen ahd, do thot besën e dhënë dhe premtimin e dhënë, wa wa'd. Cila është, disa prej dietarëve kanë thënë se beslidhja është besimi. Kur njeriu hyn në Islam dhe pranon se Allahu është i adhuruar i vetëm i vërtet, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç tij. Do të thonë kjo është beslidhja me Allahun, se do të thonë njeriu e jep besën se do t'i bindet Allahut dhe do të ecë sipas urdhrave të tij, do të largohet nga dalesat e tij. Ose disa kanë thënë se është për qëllim beslidhja e parë, më thënë kur Allahu i ka nxjerr pasardhësit e Ademit alayhis salam, përpara se t'i krijojë, do thot njerëzit, i ka nxjerr prej kurizit të Ademit të gjithë pasardhësit e tij. Edhe kanë dhënë besën aty. Dhe wa wa'dika, do të thënë premtimin, kur njeriu thot astaghfirullah wa atubu ilayh.
Domethënë kërkoj falje tek Allahu dhe pendohem tek Allahu, do thotë është premtim se u pendova, nuk do të kthehem në mëkat. Ose edhe në secilin namaz kur thot iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, do të thonë vetëm ty të adhurojmë, vetëm ty të adhuroj. Edhe kjo është premtim se nuk do të adhuroj askënd dhe nuk do t'i kundërshtoj urdhrat e tua. Mirë po, njeriu bie prap në dobësi dhe nuk i plotson këto. Prandaj e pranon se unë jam vazhdoj, domethënë edhe kjo është ripërtrirje besatimit dhe premtimit. Do thotë unë jam nuk jam larguar nga besatimi dhe nga premtimi, por e zbatoj sa kam mundësi. Sepse do thotë dhe pranon njeriu se është i dobët dhe ka mangësi në plotësimin e këtij premtimi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Do të thonë wa ana ala ahdika wa'dika mastata'tu. Do të thonë jam vazhdoj në beslidhjen me ty dhe në premtimin që ta kam dhënë, vazhdoj sa kam mundësi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Do më thonë, kërkoj mbrojtjet e ti, kërkoj strehohem të ti, nga e keqja asaj që kam bërë. Do më thonë, gjithashtu është pranim se njeriu bën të këqija, edhe këto të këqija sjellin dëme dhe pasoja. Dhe prandaj kërkon mbrojtje tek Allahu dhe strehim tek Allahu nga pasojat e veprave të veta njeriu. Thot, kërkoj mbrojtjet e tij, kërkoj strehim të tij nga e keqja që kam bërë unë me duart e mia, sepse nuk ka ndonjë të keqe që i ndodh njeriu përveç se është për shkak të asaj që ka fituar vet me duart e tij. Do të thënë, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Do të thënë është shfaqur prishja, shkatrimi në tokë dhe në det për shkak të asaj që kanë bërë njerëz me duart e tyre. Do të thënë për shkak të asaj që kanë fituar duart e njerëzve vetëm me veprat e tyre. Por Allahu subhanahu wa taala i fal shumë, do të thënë shumicën e atyre gabimeve, mëkateve, i fal, se nëse i kish marrë në llogari dhe i kish dënu njerëzit për secilin mëkat, secilin të keqe ose për secilën shkelje që e bëjnë, atëherë nuk do të kishte mbetur asnjë gjallësë mbi fytyrën e tokës. Pastaj thot ebu'u laka bi ni'matika, ebu'u laka bi ni'matik. Do të thonë e pranoj ose e njoh dhuntin tënde. Do të thënë e njoh se çdo të mirë që kam është prej dhuntive të tua. Nuk ka të mirë përveç se është prej Allahut. Allahu ka thënë wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Do të thënë çdo të mirë që e keni është prej Allahut. Edhe njeriu kur e bën këtë istighfar, duhet ti mendoj dhe të meditoj për këto kuptime. Duhet t'i ketë parasysh, duhet ta di se ti, do të thënë me këto mëkate që i ke bërë me të mirat që ti ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë moment kur e thua, gjithashtu duhet ti jesh falënderues për dhuntit e Allahut, dhe ato janë të shumta. Ka thënë Allahu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse mundoheni t'i numroni të mirat e Allahut, nuk mund ta mbaroni numrimin e tyre. Do të thënë vetëm numrim gjatë jetës njeriu nëse i numron vetëm të mirat e Allahut nuk mund ta përfundojë. Atëherë ku mbetet falënderimi i tyre për secilën të mirë që e ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe duhet ta kujtoj njeriu këtë mirë që ta ka dhënë udhëzimin fenë Allahut në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është mirësia më e madhe. Sa njerëz janë privuar nga kjo e mirë. Do të thonë që Allahu ty të ka udhëzuar në fenë e drejtë, në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në sunetin e saktë dhe në rrugën e sahabeve. Pastaj dhuntia e kuptimit të fesë dhe dhuntia e mundësisë për të mësuar, që mëson prej fesë Allahut një çështje që nuk i ke njohur dhe vepron sipas tyre. Kjo është prej dhuntive më të mëdha të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj vijnë të mira tjera në dynja, shëndeti që ta ka vetë krijimi, do të thonë Allahu të ka krijuar, ti nuk ke qenë asgjë. Atëherë borxhi ndaj Allahut është
që asnjëherë nuk mund të kryhet. Do të thënë Allahu të ka krijuar. Kjo është dhunti e madhe që s'mund ta falenderosh dhe të ka dhënë të mirat shumta, fuqi në trup, në mendje, shqisa të shëndosha dhe gjithashtu pastaj Allahu të ka furnizuar me të mirat e dunjas, të ka ushqyer, të ka mbrojtur, të ka veshur. Do të thënë të mira me të vërtet in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nëse i numroni, do të thënë ne nëse fillojmë të numrojmë llojet ose grupet e dhuntive, është vështirë ta përfundojmë numrimin e tyre. Dhe kurse po t'i numrojmë një nga një, do të thënë ato nuk mbarojnë asnjëherë gjatë gjithë jetës sonë. Prandaj njohja se këto të mira janë nga Allahu, kjo është, do të thënë, e mjaftueshme që njeriu të jetë në drejtimin e falënderimit. Pra ebu'u leke bi ni'metik, do të thënë e pranoj ose i njoh të mirat e tua. Do të thotë di se çdo gjë është prej teje. Wa ebu'u leke bi dhanbi, edhe gjithashtu pranoj ose e njoh mëkatin tim. E di se jam mëkatar dhe se kam mangësi të shumta, se nuk i kam kryer detyrat ndaj teje o Zoti im, nuk i kam kryer falënderimin ndaj të mirave tua, nuk mund ta përfundoj plotësisht adhurimin ndaj teje. Edhe gjithashtu, do të thënë që është më e rënda dhe më e turpshmja që njeriu qëndron para Allahut dhe e di se i shkel urdhat ose ndalesat e Allahut. Do të thënë Allahu ta ka ndaluar këtë vepër dhe ti hyn në të. Do të thënë ajo është diçka për cilën njeriu duhet të turprohet shumë dhe të friksohet nga Zoti i Gjithfuqishëm subhanahu wa ta'ala. Prandaj thot wa abu'u laka bi dhanbi. Do të thënë pranoj dhe i njoh se kam mëkate, kam bërë mëkate të shumta. Faghfirli. Atëherë me këtë tawassul që ka bërë njeriu, do të thënë ka bërë tawassul me tauhid rububie, me tauhid uluhie, ka bërë tawassul me falënderim dhuntive dhe ka bërë tawassul gjithashtu me paraqitjen e dobësisë dhe nevojës për Allahun. Atëherë e lut Allahun faghfirli, do të thënë më fal mua ose më mbro mua nga dëmet e mëkateve. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, sepse mëkatet nuk i fal askush post teje. Edhe kjo është gjithashtu vazhdimi i tawassulit. Tawassul se me emrat dhe cilësitë e Allahut, me këtë emër ose me këtë cilësi se është falës i mëkateve dhe gjithashtu me shprehjen e tauhidit edhe në këtë rast. Do të thënë nuk i fal mëkatet askush përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Me këtë kush e thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo do të thot nxitje për shpeshtim të kësaj lutje, do të thënë për ta thonë më shumë. Edhe që njeriu të filloj që herët në mëngjes të thot këtë lutje, dhe nëse e thot mëngjes dhe vdes brenda asaj dite, do të thonë se do të jetë prej banorëve të xhenetit. Dhe nëse e thot në mbrëmje dhe vdes gjatë asaj nate, do të thonë që duhet gjithashtu edhe gjatë natës të kërkoj falje tek Allahu edhe ta bëj këtë lutje, duke filluar nga fillimi i natës, nga mbrëmja, edhe atëherë nëse vdes në atë natë, do të jetë prej banorëve të xhenetit me dhuntinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Në hadithin e radhës thot, pra transmetuesi i këtij hadithit ishte Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, që është Shaddad ibn Aus ibn Thabit ibn al-Mundhir ibn Haram al-Ansari al-Khazraji. Do të thonë është prej fisit Khazraj të Medinës, prej ansarve, ndihmësve dhe përkrasve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kunja e tij është Abu Ya'la. Është prej sahabeve të vlefshëm, më të vlefshëm, edhe është një prej dietarëve të sahabeve. Pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka jetuar në Quds dhe
ka vdekur në vitin 58 të Hijretit. Tham edhe një herë ato që përfitohen nga ky hadith, do të thonë pranimi ose aprovimi dhe thënia e të një shmërisë, do të thonë se Allahu është një në rububie dhe një i vetëm në uluhie, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç atij subhanahu wa ta'ala. Po ashtu është nxitje për shtimin e istighfarit gjatë ditës dhe natës. Dhe ky hadith është argument se njeriu kur lutet ose kur bën dhikr duhet të jetë me bindje. Do të thonë të jetë i bindur në fjalë që i thot dhe t'i mendoj kuptimet e atyre fjalëve. Dhe gjithashtu është përshkrim i dhuntisë ndaj atij që e ka dhënë dhuntin. Është përshkrim i dhuntisë ndaj Allahut subhanahu wa taala, kurse përshkrimi i mëkatit ndaj vetvetes, atij që e ka bërë. Megjithse edhe veprat e njeriu janë të krijuara, i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Mirë, atë vepër e ka bërë njeriu dhe ja përshkruan të keqen vetes, kurse të mirën dhe dhuntin ja përshkruan Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wal khairu kulluhu bi yadayk wash sharru laysa ilayk, do të thonë e mira, e gjitha e mira është në duart e tua dhe keqja nuk të atribuohet ty, nuk thuhet se ka ardhur ndonjë e keqe nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Por njeriu duhet ta pranojë dobësinë e vet dhe t'ja përshkruaj këtë mëkatin vetes së tij. Në hadithin e radhës, thot Imam Bukhari rahimahullah, haddathana أحمد ابن عبد الله قال حدثنا ابن نمير عن مالك بن مغول عن ابن سوقة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال thot me këtë zinxhir do të thonë transmetohet nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma se ka thonë in kunna lana'uddu fil majlis lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim 100 marra. Thot ja numëronim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në një ulje, në një ndej, do të thonë ja kemi numëruar që ka thonë Allahumma rabbi ighfir li wa tub alayya, o Zoti im më fal dhe më shloj mëkatet, do të thonë më prano pendimin. Innaka anta tawwabur rahim, ti je falësi ose pranuesi pendimit dhe ti je mëshiruesi. E ka thonë 100 herë. Pra në një mejlis, në disa minuta që kanë ndetur, do thotë ka thonë 100 herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam istighfar. Dhe në hadithin tjetër thotë haddathana Muhammad ibn as-Sabbah قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين عن هلال بن يساف عن زاذان عن عائشة رضي الله عنها قالت ما كنت زنجير تنسمتون عائشة رضي الله عنها سكثان صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الضحى أفعل بنعمر صلى الله عليه وسلم نمازنا ضحاس باستيثا اللهم اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم حتى قالها 100 مرة. Thot pastaj tha këtë lutje, o Allah, më fal dhe më prano pendimin, ti je pranuesi pendimit, falës dhe mëshirues 100 herë. Do të thënë pasi e ka fal namazin e duhas. Këta dy hadithe tregojnë thot istighfarin e shumt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky është udhëzim për umetin, padyshim, do të thonë që duhet ta kemi shembulltyr pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam dhe ta shtojmë istighfarin duke ndjekur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por disa parashtrojnë pyetjen pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kërkoi falje aq shumë kur njëherë ati janë falur të gjitha, edhe ato që i ka bërë më herët, edhe ato që nuk i ka bërë, janë falur. Dhe më e rëndësishme është se pejgamberët janë të mbrojtur nga mëkatet, nuk bëjnë mëkate. Atëherë, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaq shumë ka kërkuar istighfar? Do të thonë
është falur, si është edhe në namaz nate, do thotë namaz dite, pas namazeve ka bërë istighfar të shumt në secilin mexhlis. Pse ka të shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam istighfar kur nuk bën mëkate? Kam thënë njëherë secili pejgamber ka obligime në dy drejtime. Ka obligime ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe ka obligime ndaj njerëzve. Do thotë ka obligimet e pejgamberëve ndaj Allahut janë më të mëdha se obligimet e njerëzve të thjesht, sepse pejgamberët kanë dhunti më shumë, do të thonë Allahu subhanahu wa taala u ka dërguar shpallje dhe kanë njohje më të madhe për Allahun, dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kana lillahi a'raf kana lillahi akhwaf. Do të thonë kush e njeh më shumë Allahun, më shumë i friksohet atij. Dhe pejgamberët e Allahut e kanë pasur njohjen më të mirë se i gjithë njerëzimi. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njohësi më i mirë i Allahut subhanahu wa taala më shumë se të gjithë njerëzit tjerë. Për këtë shkak, obligimet për adhurim edhe do të thonë nëse nuk kishte pas tjetër detyrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kishte bërë asgjë tjetër përveç se adhurim. Do të thonë falënderim për gjitha këto dhunti, adhurimet vazhdueshme për ulësi ndaj Allahut subhanahu wa taala, me të vërtetë ashtu si bëjnë me laiket. Prandaj kanë pejgamberët disa obligime që njerëz tjerë nuk i kanë, sepse është njohja edhe dhuntit e Allahut janë më të shumta. Por pejgamberët e Allahut gjithashtu kanë obligim për njerëzit, kanë obligim që t'i udhëheqin, t'i mësojnë, t'i drejtojnë, të kujdesen për çështjet e tyre. Janë, do të thonë, menaxhues të shumë çështjeve të njerëzve, të umeteve të tyre, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë udhëheqës shteti dhe gjykatës, mësues dhe udhëheqës i ushtrive, do thotë komandant. Gjitha këto e bëjnë që patjetër të angazhohet me këto vepra të dunjas dhe me lidhje me njerëzit, që largohet nga ai falënderimi i vazhdueshëm, nga dhikri i vazhdueshëm, nga ibadeti i vazhdueshëm i pandërprerë, dhe për këtë, do të thonë, pejgamberi i Allahut ka kërkuar falje. Do të thonë se nuk e ka plotsu, do të thonë nuk ka mundur, dhe kjo është e domosdoshme, do të thonë që duhet të angazhohet të thrasë njerëzit në fenë e Allahut. Për këtë shkak ka kërku falje të shumtë. Edhe prandaj duhet patjetër të jetë mësim për umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thotë ta dimë se për çka ka kërku falje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë për këto imtësi që ndoshta nuk i shkon mendja njeriu, atëherë njeriu duhet të krahasojë mangësitë e veta dhe mëkatet e veta. Do të thonë pejgamberët e Allahut nuk kanë dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas mëkate për cilat ka kërkuar falje, po falja ka qenë pjesë e falënderimit të dhuntive të Allahut. Si ka thënë Aisha radhiyallahu anha, pse mundohesh kaq shumë kur është fal derisa janë ça kanë themrat, domethënë ose janë ejnd. Ka thënë Aisha, pse mundohesh aq shumë kur Allahu t'i ka fal të gjitha mëkatet? Ka thënë efela akunu abdan shakura. Do të thonë mos jem rob falënderues. Do të thonë kjo është pjesë e falënderimit të dhuntive të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj është mësim për umetin, se si duhet vazhdimisht të bëj istighfar, vazhdimisht ta përmend Allahun subhanahu wa taala, edhe mos largohet nga përmendja e Allahut asnjëherë. Dhe duhet ta di njeriu se përderisa e përmend Allahun, Allahu është me ta, do të thënë është duke ndihmuar, duke i dhënë sukses, se Allahu ka thënë fadhkuruni adhkurkum. Do të thënë nëse ose më përmendni mua, që t'ju përmend unë ju. Edhe është përmendja e Allahut, do të thënë është përfshirja me mëshirën e tij dhe me dhuntitë e tij të shumta. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu thot, kur të më përmend robi në veten e tij, unë e përmend në veten time.
dhe nëse më përmend robi para një grupi, e përmend atë para një grupi më të vlefshëm, do të thonë para grupit ose shoqërisë së lartë në qiell. Pastaj në hadithin e radhës, pra ky hadithi tjetër ose kjo që ka përmendur Imam Bukhari këtu është hadithi i njëjtë për zinxhiri tjetër. Ka thënë haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith qala haddathana Husayn qala haddathana Abdullah ibn Burayda qala haddathani Busayr ibn Ka'b al-Adawi qala haddathani Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë sayyidul istighfar an yaqul, do të thonë zotëria e istighfarit është që njeriu ta thotë këtë që e lexuam në hadithin e parë, dhe në fund ka thënë men qalaha min an-nahari muqinan biha, kush e thot gjatë ditës me bindje në të, famata min yawmihi, dhe vdes gjatë asaj dite, qabla an yumsi, para se të vi mbrëmja, fa huwa min ahli al-janna, ajo është prej banorëve të xhenetit. Wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha, famata qabla an yusbih, fa huwa min ahli al-janna. Edhe kush e thot gjatë natës duke qenë i bindur në këtë fjalë, me bindje të plotë, dhe vdes përpara se të vi mëngjesi, ai është prej banorëve të xhenetit. Thot u sqaruan kuptimet e kësaj lutje, do të thënë kuptime madhështore, dhe nëse me të vërtet njeriu i thot me bindje dhe njohje të domethënieve dhe nuk ka dyshim në ata, atëherë edhe nëse e vdes, do të thënë brenda asaj nate ose asaj dite, atëherë është prej banorëve të xhenetit. Në hadithin e radhës, edhe ky hadith, do të thënë, tregon rëndësinë e bindjes gjatë dhikrit dhe duas. Do të thënë që njeriu ta ketë mendjen aty, ta di çka është duke thënë dhe të jetë i bindur në saktësinë asaj që është duke thënë. Pastaj në hadithin e radhës thot حدثنا حفص قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي بردة سمعت الأغر رجل من جهينة يحدث عبد الله بن عمر. Do thot, me këtë zinxhir pra thot Abu Burda, e kam dëgjuar këtë person Al-Aghar, do të thënë emri i tij është Al-Aghar, thot një prej fisit Juhejne, duke i thon Abdullah ibn Omerit, i ka thon semi'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, pra kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thon tubu ila Allahi fa inni atubu ilayhi kulla yawmin 100 marra. Pra pendohuni tek Allahu, se unë çdo ditë pendohem tek Allahu 100 herë. Do thotë kjo është në këtë hadith, pendohem tek Allahu 100 herë çdo ditë. Në raste të tjera ja kanë numëruar se 100 herë në një mexhlis ka bërë istighfar. Në raste të tjera se ja kanë numëruar 70 herë. Do thënë kjo tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ka bërë shumë istighfar dhe shumë teube. Teubja është ibadet madhështor, edhe tham se ai i fal të gjitha. Teubja do thotë për shkak të teubes Allahu i fal të gjitha mëkatet. Nëse njeriu bëhet pishman, është shumë i vjen keq për atë që e ka bërë dhe largohet prej mëkatit, është i vendosur që mos e përsërisë mëkatin asnjëherë. Nëse është mëkati diçka që i ka hyrë hak dikujt, ja kthen atë hak ose kërkon falje ndjes prej tij, atëherë do të thënë i ka plotësuar këto kushte dhe këtë e bën vetëm për Allahun subhanahu wa taala, jo për ndonjë interes tjetër. Dhe gjithashtu kanë përmendur kusht tjetër që të jetë para, do të thënë të jetë brenda afatit të teubes. Dhe afati i teubes është për njeriu individualisht, përpara se ti arri shpirtin fyt. Dhe në përgjithësi për njerëzimin, përpara se të lind dielli nga perëndimi.
Nëse i plotson këto kushte, atëherë i falen të gjitha mëkatet, përfshirë edhe shirkun. Domethënë në këtë rast falet edhe shirku. Dhe Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar në shumë vende për pendim, ka thënë: Ja eyyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju që keni besuar, pendohuni tek Allahu me pendim të vërtetë, të çiltër, domethënë me plotësimin e këtyre kushteve. Ka thënë: Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Pendohuni tek Allahu të gjithë ju o besimtar që të shpëtoni. Dhe ka thënë: Innamat tawbatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Dhët tauba ose pranimi i tëubes është detyrë për Allahun, pra Allahu ja ka bërë detyrë vetes që t'ja pranoj tëuben robit nëse është penduar me të vërtetë. Pra nuk ka nevojë për sakrifikimin e dikujt tjetër, si mendojnë në fetë tjera. Nëse njeriu me të vërtetë pendohet, është pishman, edhe i drejtohet Allahut subhanahu wa taala. Allahu e pranon, edhe nuk i kërkon diçka tjetër. Pra nëse Allahu ja ka bërë detyrë vetes që t'ja pranojë tauben, thot atyre alladhina ya'maluna as-su'a bi jahala. Domethënë ata të cilët bëjnë të këqija nga ignoranca, thumma yatubuna min qarib. Edhe pastaj pas një kohe të shkurt ose në një afat të afërt pendohen. Dhe cili është ky afat i afërt? Është pra momenti para se t'i vi vdekja njeriu, para se të arri shpirti në fyt, ose përpara se të lind dielli nga perëndimi, është brenda afatit, është afër. Edhe Allahu e pranon pendimin. Fa ulaika yatubu Allahu alejhim, edhe këtyre Allahu u pranon pendimin dhe u fal mëkatet. Wa kana Allahu aliman hakima, dhe Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Dhe thot gjithashtu në hadithet tjera, në argumentet tjera prej sunetit, në hadithet shumëta, është urdhri ose udhëzimi për tëube. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Lallahu ashaddu farahan bi tawbati 'abdihi al-mu'min min rajulin fi ardin dawiyatin mahlaka." Thot Allahu gëzohet për pendimin e robit. Allahu gëzohet për pendimin e robit. Dhe gëzimi, për ta kuptuar njeriu, është më i madh se gëzimi i një njeriu që ka dalë të shkret, domethënë që është vend për të shkatruar, thënë aty mund të shkatrohet njeriu, por e ka me vete mjetin e udhëtimit ose kafshën, dhe mbi të e ka ushqimin dhe pijen që ta kaloj domethënë atë rrezik. Dhe gjatë udhëtimit fle, kur ngrihet, zgjohet nga gjumi, e sheh se nuk e ka deven ose kafshën. E kërkon në gjitha anët dhe nuk e gjen derisa i vjen etja e madhe. Pastaj thot, të kthehem te vendi ku isha, domethënë ndoshta mos e gjej aty, dhe ose thot të kthehem te vendi ku isha, të shtrihem, domethënë të flej, të pushoj derisa të më vijë vdekja. Domethënë vetëm të kthehem, të shtrihem dhe ta pres vdekjen duke fjetur. Edhe atëherë e vendos kokën te krahu i tij që të vdes. Dhe kur ngrihet, për më vonë, domethënë i del gjumi, dhe atëherë e sheh para vete kafshën e tij dhe e sheh se është në rregull ushqimi dhe pija e tij është aty siç e ka pas, edhe gëzohet shumë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më thënë Allahu gëzohet më shumë për teuben e robit të tij besimtar se ky njeri që është gëzuar për shpëtimin e jetës së tij, domethënë. Në hadith tjetër, ose hadithi që u lexua, domethënë është nga Aghar el-Muzani radhiyallahu anhu, pra se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: o njerëz, pendohuni te Zoti juaj se unë pendohem te Allahu në brenda ditës 100 herë.
Hadith tjetër ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Do të thonë Allahu ja pranon tauben robit të tij përderisa nuk I ka ardhur shpirti në gargara, do të thonë në fyt. Pra duke dalë. Nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmetohet se I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, men tabe qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Do të kush pendohet para se të lind dielli nga perëndimi, atij Allahu ja pranon pendimin dhe ja fal mëkatet. Gjithashtu në hadith tjetër ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Në popujt para jush ka qenë një njeri që ka vrar 99 njerëz ose 99 shpirta. Dhe ka pyetur për njeriu më të ditur në tokë dhe I kanë treguar për një murg, një ibadetxhi, domethënë. Ka shku tek ai, I ka thënë se ka vrar 99 veta edhe a ka mundësi të pendohem. Ka thënë nuk mund të pendohesh, do të thonë nuk pranohet pendimi yt. Atëherë ai e ka vrarë edhe kët, edhe I ka bërë 100. Pastaj përsëri ka pyetur për një njeri të ditur ose më të diturin në tokë dhe e kanë udhëzuar te një njeri dietar. Dhe ka shku tek ai, I ka thënë se kam vrarë 100 njerëz, a ka mundësi të pendohem? Ka thënë dietari, po, kush ka mundësi të pengoj ty, ose kush ka mundësi të bëhet pengesë mes teje dhe pendimit tek Allahu, ose kthimit tek Allahu. Mirë po e ka thënë, ti je në një vend ku njerëzit janë të këqij, prandaj shko te filan vendi, te ky vend, se aty ka njerëz që e adhurojnë Allahun, edhe shko bashkangjitu me ata, bëj adhurime dhe adhuroj Allahun subhanahu wa taala bashkë me ata. Dhe mos u kthe në vendin tënd, sepse është vend I keq. Atëherë është nisur dhe në mes të rrugës I ka ardhur vdekja. Atëherë me lajket e mëshirës dhe me lajket e dënimit janë kundërshtuar. Me lajket e mëshirës kanë thënë ka ardhur I penduar dhe I drejtuar me zemër ka Allahu, kurse me lajket e dënimit kanë thënë nuk ka bërë vepra të mira. Do të thënë vetëm ka vendosur, por nuk ka bërë vepra të mira. Atëherë I ka ardhur një me lajke I dërguar nga Allahu, do të thënë formën e njeriut, dhe I kanë thënë atij që të gjykoj. Ka thënë, mateni distancën mes dy tokave, do thotë. Atëherë te cila është më afër, do thotë gjykojeni sipas asaj. E kanë matur, do të thënë tokën dhe e kanë gjetur se ka qenë më afër tokës ose vendit tek I cili është nisur. Atëherë e kanë marrë me lajket e mëshirës. Ka një transmetim tjetër se Allahu e ka afruar tokën edhe për një pllumb, do të thënë e kanë gjetur se është për një pllumb më afër tokës të mirë ku është drejtuar, do të thënë që të bëj ibadet. Në hadithin tjetër thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra hadith transmetohet nga Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Do të thënë Allahu e shtrin dorën e tij gjatë natës që të pendohet ai që ka bërë keq gjatë ditës. Dhe e shtrin dorën gjatë ditës që të pendohet ai I cili ka bërë keq gjatë natës, kështu derisa të lind dielli nga perëndimi. Në hadith tjetër ku përmendet një grua nga fisi Ghamidi, do të thënë gruaja Ghamidije, e cila ka bërë zina dhe është dorëzuar që t'i zbatohet dënimi, t'i ekzekutohet dënimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka refuzuar. Ajo ka ardhur prap disa herë, pastaj I ka thënë shko, do të thënë derisa të vërtetohet mos je shtatzan. Pastaj pas një kohe është vërtetuar se është shtatzan dhe pejgamberi ka ardhur prap, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kthehu derisa ta lindësh fëmijën. Kur e ka lindur ka ardhur prap. Pastaj ka thënë kthehu derisa ta ushqesh me gjid, do të thënë sa është koha e gjithënjes, që është 2 vjet,
Pastaj, do të thënë, gjitha këto herë kur e ka refuzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka pyetur për ta, as nuk e ka kërkuar më, por ajo ka ardhur prap, edhe atëherë kur ka ardhur edhe pas rritjes së fëmijës, do të thënë pasi i ka mbush 2 vjet, dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ka dikush që e merr këtë, do të thënë këtë jetim për ta rritur, është paraqit dikush, atëherë e kanë dënuar, e kanë gurzuar sipas ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe pastaj dikush ka thonë për të, por ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laqad tabat tawbatan law qusimat ala 70 min ahli al-Madinati lawasi'atuhum. Do thotë kjo është penduar me një pendim, me një teube, që sigur t'ju shpërndahej 70 vetave prej banorëve të Medinës, do të kishte mjaftu. Do të thënë teube e fuqishme që do të kishte mjaftuar 70 vetave. Wa hal wajadat afdal min وهل وجدت أفضل من أن جاءت بنفسها لله عز وجل. Do të thënë ka diçka më të vlefshme se ajo vetë e ka ofruar veten e vet ose shpirtin e vet për Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu në tjetër transmetim, në tjetër hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an-nadamu tauba. Do të thënë keqardhja ose pishmanllaku është teube. Nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu transmetohet se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata. Do të thënë secili biri i Ademit është gabimtar i madh, mëkat që bën shumë mëkate, wa khairul khata'in at-tawwabun. Thot gabimtarët më të mirë ose mëkatarët më të mirë janë ata që pendohen shumë. Dhe argumente të tjera shumë për teuben. Edhe atëherë muslimani kur i di këto, do të thënë duhet të nxitoj në teube, edhe të nxitoj për përmirësimin e vetvetes, t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala, sepse Allahu është falës i madh. Kemi edhe disa hadithe, shpresojmë që të mundeni ta vazhdojmë. ثوت إمام بخاري رحمه الله حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة قال معقبات لا يخيب قائلهن. دمثان تنسمتوات كعب بن عجرة رضي الله عنه ثوت ka thonë muaqibatun la yakhibu qailuhunna. Do të thënë ka disa fjalë që thuhen pas namazit, do të thënë, që nuk humb ai i cili i thot subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar 100 marra. Do të thënë këto 4 fjalë 100 herë. Edhe këtu është transmetuar në këtë formë si fjalë e sahabiut, si hadith mawquf. Mirë po thot rafa'ahu ibnu Abi Unaysa wa Amr ibn Qais. Thot Imam Bukhari, gjithashtu është hadith marfu, që ja kanë thënë se e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këta 2 sahabi, ibnu Abi Unaysa dhe Amr ibn Qais. Pra këtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muaqibat. Fjala muaqibat do të thonë diçka që vjen pas, ose do të thonë që vazhdohet pas një vepre ose pas një gjëje tjetër. Dhe këtu është për qëllim namazi. Do të thonë këto janë fjalë që thuhen pas secilit namaz farz. Ose është për qëllim fjalë që përsëriten, do të thonë thuhen pas përfundimit, një herë e thot edhe një herë tjetër e kështu me radhë, do të thonë janë fjalë të përsëritura. Por është interesant se emri muaqibat është një prej emrave të melekëve, ose një prej llojeve të melekëve. Muaqibat, do të thonë si ndjekës ose pasues. Qëllimi është për melekët të cilët e ruajnë njeriu, e ruajnë nga të gjitha anët, nga mbrapa, nga para, e ruajnë, do të thënë, nga shejtanët,
edhe gjithashtu nga person kur është duke fjetur nga insektet, zvaranik të kështu me radhë, do të thënë ato që janë të dëmshme. Janë mbrojtës sipas urdhrit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe prandaj kanë thënë disa dietarë që emërtimi i këtyre dhikreve me këtë emër, do të thonë se kur njeriu e shpeshton këtë dhikr, do të thonë i afron me lajket që e mbrojnë, ose është më shumë i mbrojtur. Kjo është prej dhikreve të mira dhe Allah subhanahu wa taala ka thënë fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, do të thënë më përmendni mua dhe unë do t'ju përmend ju dhe më falenderoni dhe mos më mohoni ose mos i përbuzni të mirat e mia. Këto 4 fjalë pra nuk dëshpërohet, nuk mbetet pa fitim ai njeri që i thot këto fjalë, patjetër do të fitojë, që janë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, do të thënë pra i lartësuar, i pastër nga tmetat është Allahu, nuk ka tmeta, i lavdruar dhe me çdo përsosmëri është Allahu, alhamdulillah. La ilaha illallah, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, wallahu akbar, dhe Allahu është më i madhi. Në këto fjalë, kush i thot 100 herë pas namazit, atëherë është që ka fituar shumë. Por forma si thuhen këto fjalë pas namazit, ka disa që janë të vërtetuara në hadithe. Ka një i thonë tesbihu i Fatimes, radhiyallahu anha. A dini si është tesbihu i Fatimes? Dikush e di? Po, këtu, do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësuar Fatimes radhiyallahu anha para xhumit. Do thotë subhanallah 33 herë, alhamdulillah 33 herë dhe 34 herë. Me këtë bëhen 100. Do thotë kjo është dhikr të cilin ja ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para xhumit, mirë po ka disa prej dietarëve që thonë se thuhet edhe pas namazit. Tjetër ka që të thuhen subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar nga 33 herë, që bëjnë 99, dhe 100 me la ilaha illallah, do të thënë plotësohen 100. Këto 4 fjalë, pra subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dhe la ilaha illallah. Ato 3 nga 33 herë dhe 1 la ilaha illallah wahdahu la sharika lah deri në fund, do të thonë që plotësohen 100. Disa kanë thonë se këto 4 fjalë ndahen në do të thonë 4 pjesë, pra secila nga 25 herë. Subhanallah, më falni kështu kur them disa, do thotë këto janë të vërtetuara në hadithe. Do të thonë të gjitha format janë të sakta. Do të thonë subhanallah 25 herë, alhamdulillah 25 herë, la ilaha illallah 25 herë dhe Allahu akbar 25 herë, që janë komplet 100. Do të thonë kush i thot këto 100 herë pas, për disa dietar kanë thënë se këto nuk duhet ndahen. Kjo subhanallahu alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar duhet thuhet 100 herë. Sidoqoftë, do të thonë të gjitha këto forma, kush i thot pas namazit 100 herë, ka fitimet shumëta, ka mbrojtës prej melajkeve, dhe siç e dini se melajket, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur t'japë njeriu selam, rrin te koka e tij dhe i luten Allahut për ta, melajket, derisa të largohet nga ai vend ose derisa të bëjë diçka tjetër, do të thënë jashtë dhikrit. Nëse del prej dhikrit, atëherë ndërpritet, do të thënë lutja e melajkeve. Prandaj nga ky dhikr nuk ka mundësi që njeriu dal pa fitim. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm për ta dhe këmbgulës në zbatimin e tij. Në hadithin e radhës thot حدثنا بشر ابن محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا حيوة قال أخبرنا شرحبيل ابن شريك المعافري أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي أنه سمع الصنابحي أنه سمع أبا بكر الصديق رضي الله عنه يقول إن دعوة الأخ في الله تستجاب. ثم ثان مكت زنجير ترانسميتون غا أبو بكر الصديق رضي الله anhu, i cili thot se
lutja për vllajin ose lutja e vllajt për vllajin për hir të Allahut është lutje e pranuar. Domethënë nëse një besimtar lutet për besimtarin tjetër ose për ndonjë prej besimtarëve, ajo është lutje që pranohet dhe nuk kthehet. Dhe në hadithin tjetër që është nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra me zinxhirin e tij transmeton Imam Bukhari thot حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا يحيى ابن أبي غنية قال أخبرنا عبد الملك ابن أبي سليمان عن أبي الزبير عن صفوان ابن عبد الله ابن صفوان. Domethënë me këtë zinxhir transmetohet nga ky person prej tabiinëve, Safwan ibn Abdullah ibn Safwan, wa kanat tahtahu ad-Darda bintu Abi ad-Darda. Domethënë ai ka qenë i martuar me bijën e Abu Dardas, që ka pas emrin Darda. Domethënë është martuar, ka qenë i martuar me ta. Thot qadimtu alejhim ash-Sham, ka shku te domethënë te Abu Darda dhe Ummu Darda, te miqtë e tij, ka shku në Sham. Fawajadtu Ummu Darda fil bayt wa lam ajid Abu Darda, domethënë e gjeta nanën e Dardas në shtëpi dhe nuk ishte babai i Dardas, domethënë. Edhe ka hyrë në shtëpi. Atëherë ajo i ka thënë e turidu al-hajj al-am, domethënë a e ke niyet me bë haxh si vjet? Ka thonë po. Ka thonë Ummu Darda, fad'u Allah lana bi khair. Domethënë lutju Allahut me të mira për ne. Lutju Allahut domethënë për mirësi për ne. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqul inna da'wat al-mar'i al-muslim mustajabatun li akhihi bi dhahiri al-ghaib. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutja e muslimanit për vllajën e tij kur nuk është ai prezent është lutje e pranuar. Inda ra'sihi malakun muwakkal, ka ai te koka një melajke që është i ngarkuar me të. Kullama da'a li akhihi bi khairin qal, çdo herë kur ai lutet për vllajën e vet me donjë të mirë, për donjë të mirë, meleku thot amin wa laka bimithl. Thot meleku amin, domethënë ashtu qoftë, Allahu e pranoft dhe ty gjithashtu e njëjta. Prandaj Kjo është argument se kjo lutje është e pranuar dhe melajka, domethënë meleku bën amin dhe gjithashtu lutet për këtë rob, për këtë besimtar dhe lutja e melajkeve gjithashtu është e pranuar. Kjo tregon vlerën e madhe që njeriu të lutet për vllajën e tij besimtar dhe në veçanti kur ai nuk është prezent ose kur është në vetmi, kur lutet vet, më thënë lutet edhe për vllajën e tij besimtar, atëherë fiton shpërblime të shumta dhe fiton mirësi gjithashtu ato që i ka kërkuar për vllajën e vet, Allahu subhanahu wa taala ja jep edhe atij. Edhe kjo është dhunti e madhe dhe domethënë përfitime të panumërta, të shumta. Për këtë shkak, Abu Bekri radhiyallahu anhu ka thënë lutja e besimtarit për vllajën e vet që ka për hir të Allahut, domethënë është e pranuar dhe nuk refuzohet. Prandaj njeriu duhet të shpeshtoj këto lutje për vëllezërit e tij besimtar, se kjo gjithashtu e largon këtë hasedin, domethënë zilin, e largon ato mendimet e këqija dhe ndjenjat e këqija për njëri tjetrin dhe përforcon më shumë vllazërinë dhe dashurinë mes vëllezërve, e përforcon shoqërinë islame. Lutet njeriu për person të caktuar, mirë po mund të lutet edhe në përgjithësi për besimtarët. Si është në hadithin e radhës, dhe kjo është në disa prej botimeve përmendet si titull tjetër, do thot lutje për vllajën, do të thënë në përgjithësi. Ka thënë haddathana Musa ibn Ismail wa Shihab qala حدثنا حماد عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمر مثلا مكت زنجير nga Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma transmetohet thot قال رجل një njeri ka thënë اغفر لي ولمحمد وحدنا
Ka thënë, o Allah, më fal mua dhe Muhamedin, vetëm. Do të thënë vetëm ne dyve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laqad hajabtaha an nasin kathir, pra ti e ngushtove ose e pengove këta prej shumë njerëzve. Pra e pengove mirësinë e Allahut prej shumë njerëzve. Ose ka në tjetër transmetim se ka thënë laqad tahajjarta wasi'an, do të thënë e ngushtove, kufizove atë që është shumë e gjerë, pra mëshirën dhe faljen e Allahut subhanahu wa taala. Do të thënë ky hadith tregon për mirësinë e lutjes për besimtarët në përgjithësi. Do të thënë për përfshirje të përgjithshme të besimtarëve. Se Allahu subhanahu wa taala ka urdhëruar, ka thënë dhe ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Do të thënë, dije se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe kërko falje për veten tënde dhe për besimtarët dhe besimtaret. Dhe kështu kanë vepruar pejgamberët e Allahut, për shembull Nuhi alayhis salam ka thënë Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Do të thënë o Zoti im, më fal mua, prindrit e mi dhe të gjithë ata që kanë ardhur në shtëpinë time si besimtar dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Do të thënë të përgjithësuara. Po ashtu Ibrahimi alayhis salam është lutë me lutje të ngjashme dhe si është Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minati yawma yaqumul hisab. Do të thënë Zoti im, fal mua, prindrit e mi dhe të gjithë besimtarët dhe besimtaret në ditën kur do të vi llogaria. Dhe me këtë njeriu fiton shpërblime të shumta. Do të thënë mbasi u përmend në hadith që nëse njeriu lutet për vllajën e vet, atëherë meleku i thot amin edhe për ty njësoj. Po do të thënë se fiton shpërblime nga secila lutje për një vëlla. Dhe nëse lutet për gjithë besimtarët, ka në hadith ka ardhur nëse thot njeriu Allah, do të thënë nëse thot njeriu Allahumma ighfirli wali ose do të thënë hadithi është nëse thot njeriu o Allah falua besimtarëve dhe besimtareve, për secilin prej tyre fiton shpërblim. Do të thënë për secilin prej besimtarëve. Nëse njeriu thot o Allah më fal mua, fali prindrit e mi dhe fali të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit, atëherë sa shpërblime shumëta, do të thënë kanë këta, sikur ka ardhur Ademi alayhis salam deri në ditën e gjykimit, ata që kanë qenë besimtar, besimtare, musliman, muslimane, do të thënë numër të shumtë, fiton shpërblime të shumëta. Për këtë shkak nuk duhet ta kufizoj të mirën vetëm për një ose për dy veta, siç ka bërë ky person, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka korrigju, ka thënë ti do ta kufizosh atë që është shumë e gjerë. Është përmendur se ky njeri është ai që ka ardhur në xhami, do të thënë është falë dhe ka bërë këtë dua, ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pas kësaj ka urinu në xhami, edhe sahabët janë ngritë dhe kanë ndalu, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka qortuar ata. Pastaj ka mësu, ka thënë kjo është xhami, shtëpi për të adhuruar Allahun, në të bëhet vetëm namaz, përmendje Allahut, do të thënë nuk bëhen vepra të këtilla. Dhe në disa transmetime atëherë ka thënë o Allah më fal mua dhe Muhamedin dhe përveç ne mos e fal askënd. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është do të thënë shumë e gjerë. Pra është diçka shumë e gjerë që ti mundohesh ta ngushtosh. Përmendet se ky është Dhul Khuwaisira, ky njeri që ka bërë këtë, që ka pas emrin, do të thënë ka ihtilaf cili ka qenë emri i tij i saktë, por është Dhul Khuwaisira që i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj drejt se nuk ndave drejt. Disa prej dietarëve thonë ajo është tjetër. Do të thënë Dhul Khuwaisira at-Tamimi, koka e xhavarixhve, është tjetër. Mirë po nuk është e çuditshme prej xhavarixhve që e dim, do të thënë
gjatë ndodhive të shumta të historisë që e kufizojnë mëshirën e Allahut vetëm te një person ose dy. Do të thënë edhe ndoshta mendojnë ata i kanë llogaritë se gjithë sahabët janë mosbesimtar, veç vetja e tyre. Ose siç është transmetuar një rast që është bërë i njohur, do të thënë që ka thënë njëri duke bërë haxh, ka thënë e shet gjithë këta, do të thënë aty miliona njerëz duke bërë tawaf e kështu me radhë. Ka thënë gjithë këta janë në xhehenem, vetëm unë e ti jemi në xhenet. Do të thënë nuk është e çuditshme, por Allahu alem cili ka qenë ky njeri. Me rëndësi është edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që duaja ose të mirat nuk kufizohen vetëm për një person, por të mirat e Allahut janë të shumta dhe prandaj njeriu kur lutet për vëllezërit besimtar, më mirë është të përgjithsojë, edhe fiton shpërblime më të shumta. Ne lutim Allahun që të na bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të na mësojë atë që na bën dobi, të na përmirësojë gjendjen tonë në tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin.